Arestimi ishtë drejtorit të kundër zbulimit të FBI-s Charles McGonigal ka shkaktuar furtu në shtetet e bashkuarat Amerikës. Ishtë zyrtari lartë i Byros Federale Investigative Amerikane. është në qender të vëmendjes edhe në Shqipëri pasi në akt akuzat e ngritura për mendet Kryeministri Edi Rama, këshiltari ti si dhe një shqiptar, ishtë agenti shërbimeve sekrete. Në kohën kur poshion të pensionin, pas 22 viteve punë në FBI, Charles McGonigal ka udhëtuar drejt Shqipëris ku nderua me titullin qytetar në deri. Pikërisht më 23 shtator 2021, ish drejtori FBIS u nderua nga bashkja e tropojës si pas vendimit të këshillit bashkjak. Plakatun e mirë njojës si a ja ka dorzuar krye bashkjaku socialist Rejc Biberi në Tiran. Në një ambient që një gjason si lokali i pranishëm në ceremoni, është edhe Shqiptaru Amerikani Agro Nezaj, i përfshirë në etimin e Amerikanëve dhe i njohur si personi a në aktakuzën e ngritur. Krye bashkja ku i tropojus të regjbyberi kras fotove, shkruante në një status e ishtë drejtori FBIS, kishte dashuri dhe afeksion të veçant për kombin shqiptar. Sot në Tiran isha i privilegjuar veçanërisht i dorzoj medalje në akorduar mirë njoja e tropojës e Zotit Charles me një ish personaliteti rëndësisha me gradën agent special i agjensis më të fuqishme investigative në Globë Fëbëji. Zotit me ka dëshmuar dashurit të përhershme për vend lindjen dhe kombin ton. Në këtë ceremoni morën pies përveç stafit tim edhe deputetët e kuvendit të Shqipëris e Zotrin Damian Gjiknuri dhe Ardian Qela. Zotit me këgonigal si gjithmon nga miku i ti bashkë gazetari, yn inderuar Shqiptaru Amerikan në agronezaj, shkruan i tropojo reç biberi. Si gazetës prestigjose New York Times është tera e par në histori, që një drejtori të FBI-së të akuza me naturë kriminale. Nga viti 1996 deri në viti 2018, Charles McGonigal, punoi në kundër zbulimit dhe kundër spionazhit në Rus. Në vitin 2016, Ai shërbeu si agent special ku drejtoi divizionin e kundër zbulimit të zyrës së byros në New York përpara se të dilte në pension në shtator të vitit 2018. 54 vjeçari u arrestua para disa ditësh në aeroportin ndërkombëtar Kennedy kur po kthehej nga një udhëtim jashtë vendit. Ish drejtori lart i lartë i fbi sot po hetohet në gjendje të lirë pasi pagoi në gjykatën e New Yorkut një garanci prej 500 dollarësh.